Sa po ka përfunduar ndeshja basketbollit femra, Vllaznia, Barleti dhe skuadra kuq e blu e drejtuar nga tekniku Bledar Gjeçaj fiton me diferencë shumë të madhe pikësh, 61 pikë diferencë, pra një fitore shumë e thellë profesor. Urime. Faleminderit, po ishte fitore e pritshme. Është një ekip i realisht të dopët, por për ne kishte rëndësi aktivizimi i elementit të ri. Gjithë skuadra mori pjesë, jam i kënaqur me skuadrën. Edhe rreshtja bën i detyrën e vet, pra shënon besoj, më thon dikun mbi 40 pikë, por e rëndësishme është thash sepse luajtën elementi i ri dhe spikaktën, sidomos Medina Hyka edhe Bokrina. Profesore, keni thënë edhe herë të tjera edhe pse Vllaznia është kualifikuar e ka siguruar zonën e play-offit, skuadra ide vërtet duaj pa kompromis në fushën e lojës edhe sot ndaj Barletit ishin të hetura për pikë. Pa tjetër, unë kam thënë, synimi jonë është për merit skuadrën, merit fuqinë e skuadrës. Pavarësisht, sepse ne luasim vetëm me skuadrane, detyra jonë është merit nivelin, merit eksperiencën e këtyre lojtarëve me qëllim që të bëjmë godi skuadrën për vitin tjetër që me pas rezultate edhe më të mira. Se vetëm në përmjet kësaj arrihet. Ju përmendët dy trajner, do të ishte më interes se për elementin e ri, për komplet pesin e parë, sepse në periodin e fundit në fush ishte gjithë pesja e re, pesja dytë, më themi. Ashtë një skuadër, dhe më thamë, periodin e fundit luajtën gjitha vajzat e reja, cilët kanë 18 vjeçe, përveç kryesiu që është 20. Luajtore tjera është Hyka, Medina Hyka që është 16 vjeçe, ajo është luajtore me perspektivë, por ka punë mjaftë për të bërë. Dhe thash, këto ndeshje i shërbejnë edhe si eksperiencë kashi këtyre lojtarëve, të cilat sepse kena pas shumë pak mundësi për me aktivizu, sepse e kena synu titullin në play-off, kena pas mjaft problematika gjatë sezonit, sepse skuadrat tjera janë përforcu, u përforcoshin vazhdimisht, dhe na kena nëhet po njëta skuadrë, por kena rrit nivelin tonë. Kjo është falë stërviteve edhe angazhimit mirë në neshe. Me që përmendat dhe hykin, në skuadrë keni dy motrat hyka, shka, është diçka veçante. E janë dy motra, por Melita ka vite që lunë edhe ka fitu eksperiencën është lojtarë kryesore skuadrës, po ashtu edhe ekipit kombëtar të U18. Por Medina është një lojtarë mare edhe ka nevojë për eksperiencën e saj në fushë, është shumë e fuqishme, ka shtatë lartësi, por i duhet për me punu në aspektin pak edhe në aspektin motorik, sepse nuk duhet lanë hares kjo. Pjesë e publikut që ndjek ndeshje me interes janë edhe një pjesë e madhe familjeve të sportisteve, s'ka duket që ka një lidhje të ngrohtë dhe do me thëmë që mes skuadrës, stafi teknik dhe familjeve që kanë vajzat e tyre në skuadrë. Jo vetëm në Shkodër, pra ndjekin edhe ku shkojmë jashtë rrethit, sidomos Rreshpja, apo ndoshta edhe familja Hyka. Më përpara ka qenë edhe familja Kaçi, ku ka qenë pjesë e skuadrës edhe... Por me largimin e tyre, do të thonë, janë largu jashtë Shqipërisë, por zakonisht në Shkodër familjarët vinë, edhe rrethit tjerë, shoqet. Kjo është publiku jonë, pak a shumë. Profesor, kjo ishte java 17, edhe sa javë ka për të mbyllur kampionati? Kampionati rregullt ka edhe 4 javë. Ne do luajmë me Durrësin javën tjetër, pastaj shkojmë dy transferta jashtë me Vlorën edhe me Tiranën dhe fundit vjen Elbasani. Dhe më herë fillon play-offi, por play-off nuk e di vendet a përcaktu, vendet vetëm vendi i parë është pak problematik, sepse këtë javë sot luan Partizani me Tiranë, në rast fitore të Tiranës, pritet ndeshja e fundit Tirana-Vlora. Nëse humb Tirana, atëherë Flamurtari është i pari, me gjasa do luasim ndaj Flamurtarit. Profesor, jashtë skuadrës tuaj, tashmë në cilësinë edhe të drejtuesit e kryetarit të shoqatës së basketbollit Shkodran për meshkuj, të dy ekipet, për Femra dhe për meshkuj, këtë sezon po bëjnë mjaft mirë. Në rast ekipit tuaj edhe ekipi i meshkujve që drejtohet nga kolegu juaj Damian Bekteshi ka një e suri surprizë dhe duhet të delë të kjo se në këtë palatë sporti jave në arshpe do tjetë një kryendeshje. Vllaznia pret kryesuesin Beslidhja, pritet pra një sfidë spektakulare. Shiko, edhe ndeshja jonë është e fortë, sepse Durrësi ka lojtore të huja, për para saj ka me kënë ndeshja jonë. Me gjitha të kryendeshja, po, kryendeshja... Dhe luhen ditën e shtunë në stadion? Besoj të shtunë, por orët halas janë caktu. Po të shtunë, duhet të rekordu me volejbolin, sepse më duket ka edhe volejbol, por të shofim. Ti bebi problem, për mëllim të dyja ndeshjeve, Vllaznia të Uta për Femra,
Dhe Vllaznia Beslidhe për ndeshje? Kryeneshja, siç e thaje ti, është Vllaznia Beslidhe. Ajo ka më një ndeshje më vërtet e bukur dhe unë ftoj spektatorët vinë ta shohin sepse skuadra ka një histori të mirë siç e thaje edhe ti. Edhe unë jam I befasuar, më thanë drejtë nuk I kanë prit. Kam prit një rezultat sepse si vjet u duhet se s'ban me hyrë brenda gjashës, por këtë ka te kalu skuadra, skuadra lufton për vendet e para, nga vendi 2 deri te vendi 4 besoj. Dhe në qovë se arrin kësa është një suksesi madhë për ne. Po gjithsesi duhet prit play-offi dhe tek meshkujt, sepse nërësha formule tek meshkujt, sepse zhvillohet me 6 skuadra, 2 të parët kalojnë direkt në play-off në gjithë finale, dhe 4 tjera të lojnë me njëra tjetër në lunë 4-5 dhe 3-6. Nga një skuadër modeste në fillim në kampionatit, tashmë një skuadër lider dhe pretendente edhe për titull. Cili është sekreti kësaj Vllaznie të meshkujve? Sekreti është vetëm puna dhe në fakt edhe menaxhimi I mirë I skuadrës, duhet me thonë drejtën, ku një rol kryesor ka pas edhe Roni Gjeçaj, I cili është edhe zëvendës trajner, por është marrë shumë edhe me bashkë me Bekteshin, edhe me ndihmën tonë patjetër, kena ndihmu në përzgjedhjen e lojtarëve. Ne kemi tre lojtarë mjaft mirë, cilët janë lojtarët e huaj. Lojtarin playmaker nuk e ka asnjë ekip. Dhe më thonë, na me vështirësit tona financiare kena arrit me gjithë matë mire në mundshme. Janë të tre lojtarë cilë e kanë nimu shumë skuadër. Po kështu edhe dy lojtarë tjerë, Raka edhe Gjeqe, e kanë rritë nivellin e tyne. Si kur të kishe kanë, edhe me emqe, unë besoj që skuadër të kishe kanë ma e kompletume. Por I ka me emqe, kërë një boshlek, por besoj që skuadër ka arritë rezultatin edhe Pës fundi, profesor, por shumë e rëndësishme, pjesë e kësaj Vllaznie është dhe djali juaj, Veton Gjeçaj, I cili, edhe pse është ndër më të rritë skuadrës, po rritet në nivele maksimale dhe ka fituar admirimin e publikut. Ju gëzoni ky fakt ju? Mu më gëzon, por Vetoni ka shumë punë për bë, edhe është koshent, I duhet me punu shumë, sepse është një moshë mjaft delikate, sa për I ka moshë 19 vjeç, dhe plus një kampionat ku mizotrojnë kryesisht hujt, Amerikanët ka kene fështirë. Por, a I ka pas në është edhe fatë, sepse ka lujt, dhe këto minut a I ka ndonë në është një impuls tjetër edhe punë së ti, por mendimin edhe të stafit, mendimin edhe të lojtarve, por edhe vetaj, servitin që ka bë, ka rritë, me thënë drejtë, me kene pjesë e skuadrës, pjesë e pandore e skuadrës, është banë në lojtarët kryesorë të shqitë skuadrës, dhe jep në mesin e ti për rezultatet që ka ekipi dhe risat. Profesor Gjeçaj, duke u rikthyer tek ndeshja që sapo përfundoi, kërkoj më rast edhe një herë urime për këtë fitore të thellë dhe sukses I ekipit tuaj të femrave, por ndërkohë edhe ekipit meshkujve që e komentuam që ka një kryendeshje Vllaznia Beslidhja javën e ardhshme. Faleminderit.